E tani është momenti për ta realizuar bisedën e parë në studio. Unë sot jam e nderuar që kam të ftuar zotëri Shyqri Obertinca, i cili është profesor dhe gjithë jetën ja ka kushtuar arsimet, brezave të ndryshëm. Në për periudat të ndryshme, edhe në atë periudën më të vështirë të okupatorit serb, ai ka qenë aty për brezat e ri. Zotëri Obertinca, profesor, mirë se vjen moment. Mirë se u gjeta, ju falënderoj shumë për ftesën. Përfitoj nga rasti që të gjithë nxënësve, mësuesve dhe punëtorëve në arsim, t'ju uroj gëzuar 7 marsin ditën e mësuesit. Unë e di që kjo datë ka një domethënë një mjaft të veçantë për juve, sepse nuk është lehtë dhe nuk është thjesht 50 vite tua të jetës, t'ju a kushtosh pikërisht nxënësve të brezave të ndryshëm. Po, kjo datë shënon në themelimin e mësuesitorës parë shqipe në vitin 1887. Normalisht se kjo shkollë për herë të parë është një shkollë kombëtare, demokratike, edhe pse them kombëtare, se kjo shkollë faktikisht ka qenë edhe mësim është zhvilluar në gjuhë shqipe. Plan programet kanë qenë të hartuar nga vetë, po mendoj mësimdhënësit. Pastaj demokratike them se aty kanë mësuar fëmijët grupboshave të ndryshme një, e dyta kanë mësuar nxënës të cilët ju kanë taku, do më thonë, familjeve me standarde të ndryshme jetësore, do më thonë fëmi prej fshatrave, prej qytetit dhe strukturave të ndryshme sociale. Edhe është shumë interesant se këtu për herë të parë mësojnë vajzat edhe djemët bashkarisht, edhe mësojnë të gjitha konfesionet në atë shkollë. Do me thanë kanë mësu fëmi të cilët kanë qenë me fejë muslimane, ortodoxe edhe katolike. Thuhet se ka pas shkollat edhe ma heret, po mendoj të cilët kanë zhvilluar mësimin në gjuhë shqipe, mirë për normalisht ato shkolla jenë zhvillu kryesisht në për kisha, në për gjami, edhe për atë ne sa të kremtojmë me kënari, më thanë, këtë datë. Profesor, ju kujtohet dita e pare mësimdhënjes, po ju këthejmë kështu shumë kohë dhe shumë vite mbrapa? Po, është shumë interesant se në moshën time jam pësuar shumë heret në moshën 20 vjeqare, për afërsisht nxënësit i kam pas jetës mosh, më thanë, kam punuar me maturant në gjimnazin Gjevde Doda, edhe ata i kam konsideruar si pashmëshatar të me. Mirë po, i kem pas në ndara punët, unë mësim dhënien dhe sa ata mësim dhënien. Fillimisht, format, metodat, teknikat e të mësuarit i kam mësu nga kolegët e me, edhe pasaj kam vazhdu me instruksionet e tyre. Flasim pak, si ishte në atë periudhë të ishit mësimdhënës i teknologjisë në vitet e 90-ta, kur nuk e dim, ose kur nuk e dinim se asë qka është kompjuteri? Po, ka qenë e vështirë, se ka qenë risi për ne. Në atë kohë, tani mi u shpjegu gjeneratave të reja, kem pas kompjuteri të Amstrad, 64 kilobajt kam pas memorien, edhe është mësuar gjuha basic, për shembull vetëm një drejzë me tërheqë o dashmë ja dhanë vetë adresa. Adresa për mëndoj ju i dashë fillimisht mi tërgu ku me paraqit pikën e parë, ku me tërheqë drejzën, ku pikën përfundimtare, ndërsa një elips me bashë, është dashë 120 adresa. Ndërsa tani me këto programe të reja, trinjët e kanë shumë ma lethë me komuniku edhe me punu, do me thanë, me kompjuter. Cila është, ose cilën e konsideroni si periudën më të vështirë gjatë gjithë karierës uaj të mësimdhënjes? Po dihet, mas vështiri e kem pas gjatë viteve të 90-ta. Gjatë viteve të 90-ta, kur jemi dëbuar nga shkollat, edhe fatbarësisht në atë kohë kemi filluar me bashkëpunu me prinder, me nxënës, edhe me komunitetin, në mënyrë që
të krijojmë shkolla të reja, do më thanë të themelohen shtëpit shkolla. Por shumë interesant se në Kosovë brenda një periudhe shumë të shkurt për një muaj, në nivel të Kosovës 3200 shtëpi janë qu si shtëpi shkolla, ndërsa vetëm në nivel të komunës Prishtinës 377. Edhe atë, falë prindërve, falë mësimdhënësve, edhe falë komunitetit. Cili ishte komunikimi me nxënës? Ai raporti që nuk harrohet asnjëherë, sidomos këtyre këndshë, që prind nxënës, mësimdhënës, takoheshit më shpesh, apo nuk ishin atë mundësi të shpesh sa për të takuar? Po, a dhe njësirë, në atë kohë nuk ka pas hapsirat mjaftushme që t'jemi gjithë një në kontakt me nxënës, mirë po me gjitha te i kemi zhvilluar gjitha aktivitetet e mundshme. Në më thanë aktivitetet kulturore, aktivitetet sportive, në bashin, garat, nivel komunal, nivel Kosovës, edhe nivel gjithkomtar. Vlen të përmendëm si aktivitet kulturor, për shembull organizimin e garat të recitatorve. Në atë kohë, faktikisht, garat gjithkomtar të recitatorve i organizonim në Preshev. Dije se Presheva ishte jashtë kufive të Kosovës, ne e konsiderojshim si Kosovë lindore, edhe aty merrnin pjesë përveç Kosovës, edhe mali, nxënësit e malit zi, Maqedonisë, mirë po këta të Shqipërisë nuk arrinin të vinin atë brarë. Po programet e tjera si arritish ti menaxhonet herë pas programet kulturo-artistike gjithmonë janë mbajtë me rastin e festave kombëtare dhe ndërkombëtare. Normalisht se këto programe i kanë përgatitur profesorët e kulturës muzikore, ndërsa ekspozita të punimeve të nxënësve, këta të edukatës, po mendoj, kulturës figurative. Përveç këtyre aktivitete, organizonim edhe garat sportive, si që në futbolli, basketbolli, shahu, ping-pongu, edhe gjitha garat tjera. Sa ishte tolerant regjimi atëhershëm ndaj këtyre organizimeve? Po jo, ai regjim gjithmonë na ndiqte, nuk na lente në hapësirat shkollore fare, mirë po falë mirë kuptimit të disa fjala medreses, pastaj xhamive, kishave, atje zhvillonim aktivitete. Më kujtohet shumë mirë se në shtëpinë e popullit Zotit është tani një kishë, ndërse zhvillonim gjitha aktivitetet, kurse të ndryshme të gjuhës angleze. Pastaj në kishën Shendo në Prishtinë nxirri gazeta Shpresa. Ndërsa në medres, pasi që kishte hapësira të mëdha, aty i organizonim garat e recitatorëve edhe garat tjera sportive. Të moshave të ndryshme, gjithsesi. Po, kryesisht i kemi përfshi nxënësit e shkollave fillore dhe të mesme. Mirë, kur jemi tek pjesa e kompenzimit financiar, është diçka që nuk i keni parashikuar as edhe një herë ta keni, themi një shumë, që do të ishte e kënaqshme atëherë me standardin atëhershëm. Me fjalë të tjera, jeni paguar shumë pak. Po, në atë kohë, është shumë interesant se pas uzurpimit të autonomisë Kosovës nga Serbia, atëherë ata i kanë pasur projektet e gatshme, se pësi të bat presjeni vazhdushëm, sidomos në procesin e arsimit. Na i ofrojmë plan programet serbe, ato nuk i pranonim, pra të ne i formumë institucionet tona pasaj. Bje fjalla formohet lidhja arsimtarëve shqiptarë me qëllim të rezistencës ndaj politikës diskriminuese serbe. Lidhja arsimtarëve shqiptar faktikisht ka pas për obligim me i hartu plan programet vetanake, edhe prej asaj dite kur është dhe me lukja, njëre për gjithmonë ju kemi thonë jo plan programeve serbe, të cilat kanë qenë plotësisht diskriminuese. Vetëm për ta cekur ju keni qenë nën kryetar në këtë. Po, isha nën kryetar. Sa i përket financimit, ata fillimisht e ndërprejnë financimin për profesorët që ipnin në gjuhën e letërsisë shqipe, histori, kulturë muzikore edhe kulturë figurative. Ma vonë,
e ndërprejnë financimin për klasët e para të shkollës fillore, masi na punojshim tash me plan programe tona, pas të me klasët pesta, se atëherë zhvillojmë simi në shkollën të dvjeqare, edhe në vitet e para të shkollave të mesme. Mirë po pas 3-4 muive, e ndërprejnë komplet financimin. Fillimisht, të arsimtarët solidarizoheshin në mes veti, derisa bie fjala ju ndërprejnë këty në landve që i përmenda edhe këtyre viteve, vitin e parë shkollës fillore të mesme, edhe faktikisht në atë kohë dhe universitetit, formohen këshillat e prindërve në përshkolla, edhe japshin para sa me mbijetu. Ma vonë formohet këshilli për vetë financim në vitin 1991, ndërsa kulmin u arrit, kulmi po mendoj i cili i krijoi një mënyrë institucionale të financimit të arsimtarve ka qenë vitin 1992, kur të themelohet këshilli qendror për financim dhe formon 26 nëndërkëshilla në për komunat të Republikës Kosovës. Fillimisht, paga ka qenë 20 euro, pasaj u marka Gjermane kërkoj falje, pasaj kalojnë 35, 75, 120, dhe në fund viteve të 90-90 ka qenë paga arsimtarit 170 euro. Mirë po vlenë përmendet se në atë kohë sërbet nuk merrnin më tepër se 20 euro, se ishte inflacion i madh i dinarit. Bie fjala paga e një mësimdhënësi në atë kohë me 20 euro kalon të 2 milion dinar. Po pra, paga e cila nuk mund të rezistante asaj rrethone ose atij standardit atëherëshëm. Ishte vështirë, po, por ta menaxhuar. Edhe paga ka qenë mirë, por pjesa dërmuese e mësimdhënësve as që llogaritshin në paga. Fatbarësisht, kishim familjet e gjërat, edhe familjet në kanë ndihmuar mjaft sa me te kalu, ose ma mi them me mbijetu atë ko. Profesor, ne i kemi edhe disa fotografi të cilet të ftoj t'i komentojmë së bashku, sepse besoj që janë fotografi të viteve të ndryshme, të rrethanave të ndryshme, ku ju pa dushim keni edhe shumë kujtime. Po, kjo është shkolla mesme ekonomike. Cila ishte atmosfera atje? Po vreni, kushtet kanë qenë fështira, mirë po kjo është shtëpia e rtjecve, po vreni në zonë se t'janë ullur, vjenë sistemu mirë, edhe këto kanë qenë kushtet. Këto kanë qenë kushtet, pra nuk ka posë rras karrige? Jo, ka qenë shumë e vështirë kjo. Kjo është klasa e gjimnazit Sami Frashëri në shtëpinë e rtjecve, pas luftës. Në më thanë këtu, faktikisht, kanë betë gjurme të barbari serbe. Po i shojmë edhe mure të kësa e janë... Po janë djegur komplet, kanë përdorë bomba fosforike, në mënyrë që ato... Tu është organizimi i mësimit në kampë. Vërë shumë interesant se vetëm në Qegran, i kemë pasë kjo është kampi Qegranit, 1200 zënës të shkollave të mesme. Po, aqë ka qenë zënës të shkollave fillore. Tu, kryesisht, mësimin e kanë bajt mësimdhënësit nga Kosova, si refugjat. Dhe kemi edhe një fotografi tjetër e besoj, regjia? Po, bie fjala gjatë pushimit gjatë, nxënësit po vrejën këtu në fotografi, duke përdorë ushimin në kamp. Këtë ushim, faktikisht, sponsor në atë kohë ka qenë UNICEF-i, edhe shoqatat e ndryshme humanitarë. Ishte vështirë të siguroje, apo UNICEF-i ishte gjithmonë pranë aty, pranë fëmijëve, pranë juve? Kjo është në Koveci, po është shumë interesant se dhe tekstet shkollore, ushqimin, gjitha to, kur farë problemi s'kem pas, se bashkëpunonim në atë kohë me organizata ndërkëmtare, si që ka qenë UNICEF-i. Këtu kemi gjithashtu një klasë në Stenkovecë. Pra këto janë disa nga ato fotografit me të cilat keni kujtimet të ndryshme. Për kuj falje se në fillim pata shumë emocione, nuk di pse, ashtu që edhe për indi gjuzë, kërkoj edhe shikuzë dhe falje. Lutëm, është shumë normalje, sepse dim që 50 vite nuk janë pak, të kujtuon generata të ndryshme,
me cilat ke kaluar, sepse nuk keni qenë drejtor, apo mësim dhënës vetëm në një shkollë, pra rrugtimi juaj ka vazhduar në përshkollat e ndryshme? Po, kam punuar në gjimnazin Gjevde Doda, atë plët 30 vite, 3 dekada, dërsa më vonë, kam qenë drejtor shkolla në Hasan Prishtin dhe kam vazhduar në një kolegj privat në kolegjin Universum. Profesor, vlerësohet mësimdhënia edhe në ditët e sotme ashtu siç është vlerësuar edhe në kohën e paraluftës, po ndajnë kështu periudhat në dysh? Po, është shumë interesant se gjatë luftës, sidomos viteve 90-ta, na kanë pas lakmi, edhe janë çudit tërë delegacionet kur vinin tek ne me solidaritetin dhe unitetin brenda shqiptar. Është vërsu shumë puna, si nga ona nxënësve, si nga ona e prindurve, si nga ona e komunitetit. Për atë, sa i përket mirave materiale, kur nuk në ka shku mendja. Për to, pasi që kem vrejtë, kem pas një përkrahje jashtë zakonisht madhe. Për sa i përket kontributit që keni dhënë, ato mirë njojë që ndonë zakonisht për karjerën, për jetën, dedikuar këti profesioni? Po, tani është në modë dhënja e mirë njohjeve, pastaj shpërblimeve të ndryshme. Kishtë qenë mirë që ma pak me dhënë mirë njohje. Se, sincerisht them, une kur kam punuar atëherë në shtëpit shkolla, kanë qenë 22.000 mësimdhënës. Kënë të veqosh për mirë njohje. Është pa mundshme me gjithë njerin meritor. Me gjithë atë, mendoj se edhe ajo minjohje kur ipet, të jetë minjohje mberitore. Për ndryshe, devalvohen gjërat. I gëzosh faktit që gjeneratat e reja, teknologjinë po e kanë shumë pranë, ata dita ditës po avancojnë, madje jemi mjaftë konkurente dhe me tregjet evropiane? Po si jo, tani në modë është edhe inteligenca artificiale, ashtu që edhe ne do të shkojmë hapë me kohën. Drejtë me thanë, sa po lexoj, sa po shof, rinia jonë nuk është mbrapa teknologjisë, sidomos informative. Mirë po, neve në për shkolla, na mungon standardi punës. Do me thanë, nuk kemi laboratorit mjaftushme të kimisë, biologjisë, të fizikës, se aty mësojnë fëmija në laboratori. Se kompjuterin mund të kemi edhe në shtëpi, mirë po ushtrimi laboratorik, nuk mundemi me kry vetë pa prezencën e ekspertit përkatësisht profesorit. Po, profesor, ju falenderoj shumë sot që keni qenë në moment, me të vërtet na keni nderuar neve dhe shikuesve të momentit, me gjithë këtë përvojë, me gjithë këto eksperienca kaq unike që i keni dhënë për neve dhe shikuesve të tanë. Ju falenderit shumë, edhe kërkoj edhe një herë falje se vërtet, disi u emocionova shumë për stepërm edhe zinë që ka ishte. Êshtë gjithmonë e natyrshëm, faleminderit shumë dhe një. Gjithë mirë edhe juve.